Mirë, 5 shkurt, e martë, 22:01. Unë jam Reza Xhaxhiu. Mi mbrëma të gjithëve. Mirë se jeni bashkuar, mirë se jeni sintonizuar me emisionin tim. Do të qëndrojmë së bashku 60 minuta si çdo natë nga e hëna në të premte, por sot e kam me qef veçanërisht. Sot do të jemi me dy panele. Panelin e parë kam me qef, kam shumë arsye që ta kem të tillë. Është ndoshta zëdhënësja më simpatike që ka patur Partia Demokratike në këto vitet e fundit dhe ka disa arsye që unë e portretizoj të tillë. Së pari është aspekt zhurmë më madhe, e qetë, shtëruese, në të gjitha rastet në vit të parë për t'i dhënë zë partisë së cilës i përket, herë disa herë me tone të ashpra kur ja do puna dhe në pjesë më të madhe me tone në të buta kur ja do puna tjetër. Profesoresh universiteti dhe autore shkrimesh në shtypin periodik, mbi të gjitha antare rishtase kryesisë Partisë Demokratike dhe me një karrierë pse jo politike të ndritur. Kush mund tjetë, përveç se mi kesha i me vjetër Ina Zhupa, unë i them mi mbrëma dhe mirë se bashkuarin. Mirë, më ke munguar gjithë të kohë, çka do të thotë se do flasim gjatë. Do flasim gjatë me Ina Zhupën për të matur dhe për të tatuar pak përmes zëdhënëses së PD-s pulsin aktual të selisë së Partisë Demokratike. Ka nisur një tur takimesh kryetari i partisë. Do duhet ndaleshim çik në Laç. Unë ndoqja takimin në Laçit dje, pjesëmarrje e kënaqshme, mu duk. Pra, jeni duke bërë në këto momente planin A, të planit të madh deri në 16 shkurt. Çfarë janë këto takime? Në fakt, paralelisht po ndodhin disa gjëra. E para është turi që përmendët ju, turi i kryetarit Basha për të takuar me qytetarët, për të folur me qytetarët për problematikat e tyre që do të jenë dhe problematikat pastaj që do trajtohen me datë 16 shkurt në Tiranë. Dhe nga ana tjetër janë protestat lokale që po ndodhin në qytete të tjera për problematika lokale të atyre qyteteve dhe atyre njerëzve që jetojnë me realitetin e atij qyteti. Ju përmendët Laçin, por kryetari Basha ka qenë siç ishte dje në Laç dhe në Lezhë, ishte sot në Krujë dhe në Fushkruj, ishte pak ditë më përpara në Durrës, ishte në Mallakastër, Bastionet të Sumajtës, po, dhe kishte vërtet, ju besoj e keni ndjekur, ka pas një pritje madhështore nga qytetarët, jo nga strukturat. Është normale të vej lideri i opozitës dhe të ketë struktura, sepse kushdo që të shkoj nga partitë politike ka strukturat e veta, jo më Partia Demokratike. Por aty kishte qytetarë që kishin dalë për takuar Lulzim Bashën dhe për t'i thënë që ti je shpresa jonë dhe shpresa që ky vend mund të ndryshojë diçka. Është, po t'i ktheheni, Zoti Rama takimet e fundit që mund të ketë guxuar të dalin me qytetarët kanë qenë vitit 2013 dhe 2014. Më pas Zoti Rama nuk del më të takojë qytetarët në rrugë sepse ka frikë nga ajo që e pret dhe ose i bën takimet në salla të mbyllura dhe të programuara ose janë mitingje elektorale ku ai del në një podium dhe nuk ka fare kontakt me njerëzit dhe me turmën. Kjo që po bën Zoti Basha me këtë tur të shpejt, fast tur do ta quaj unë, është një lloj matje pulsi, një tatim pulsi për 16 shkurtinin? Eksakt, është një farë bashkëbisedimi me qytetarët për të kuptuar edhe më shumë se çfarë ata kanë nevojë që të jenë tezat edhe të programit ekonomik të Partisë Demokratike që ne e shpallëm dhe bëm bashkë me CDU-n gjermane, por edhe të tezave të arsimit për protesta e studentëve që na çoi te arsimi, apo tezat për fermerët, për bujqësinë, për kategoritë ndryshme, për pensionistët, për çdo dhe për të kuptuar vërtet që ky është realiteti dhe është mbledhur një sasi e madhe irritimi i qytetarëve, të cilën ata do ta shprehin me 16 shkurt. 16 shkurti nuk erdhi thjesht si një vullnet i Partisë Demokratike për të bërë një protestë. Se Partia Demokratike ka treguar që bën protesta dhe protestat më dha. Erdhi si nevojë akumuluar e protestave të qytetarëve, të cilët e kërkonin që të ishte edhe një e madhe në Tiranë. Dhe më mirë se sa Partia Demokratike nuk mund të ishte asnjë forcë që ta garantonte një protestë të tillë të madhe dhe që do të rezonojë pastaj. Ka disa ditë që unë po has në fjalorin, vokabularin politik të disa liderëve të opozitës, përfshi zonjën Kryemadhi, po pse jo, edhe Basha, edhe të tjerë,
shprehjen në 16 shkurt do të flasë populli. A keni juve një mundësi për të shkoduar këtë ç'do të thotë? Është vendosur paraprakisht një skenar I cili do të shikohet dhe atë ditë, sepse ka dy momente. Ka momentin kush e thret protestën dhe është dhe vetë protesta. Protesta është ndonjëherë edhe pjesë e atyre dëshirave të qytetarëve, të vullnetit të qytetarëve për të qëndruar më gjatë, më shumë, më pak, më thënë varet se si është e pulsi I momentit. Po ajo që kanë thënë liderët politikë është e vërtet, sepse është menduar që mos të jenë thjesht fjalimet politike, pra që del dhe flet lideri PD-s, kryetarja e LSI-s, se kështu me radhë të gjithë aleatët tanë, që është Ky është një variant që juve keni bërë, ndërkohë, por është menduar që zërit ju jepet qytetarëve, siç është bërë edhe tashmë në qytete dhe në Ky është leximi tënd apo ka dhe një lexim tjetër që do të flas populli që do thotë nuk kemi mundësi ta frenojmë këtë popull? Shiko, Partia Demokratike, të paktën në këto 5 vite e gjysmë në drejtimin e Lulzim Bashës, nuk ka pasur asnjëherë protesta të dhunshme dhe nuk do të ketë asnjëherë protesta të dhunshme të drejtuara nga Partia Demokratike. Sepse ne besojmë se në pushtet do të vihet me votë dhe do të vi me votë. Nuk është se protesta e 16 shkurtit bëhet për të bërë kryeministër Lulzim Bashën. Lulzim Basha kryeministër bëhet me votën e shqiptarëve. Ne duhet të garantojmë shqiptarëve që të kenë një proces të drejtë zgjedhjesh dhe të kenë mundësi që këtë votë ta kanalizojnë aty ku duan dhe mos të kemi ato përgjimet që thot zëri Amerikës, si ka prokuroria shqiptare që nuk jeton, kur ne sot kemi zgjedhje të cilat janë diktuar nga panda. Dakor, Ina, protestat të tilla juve keni bërë në këto 4-5 vitet e fundit në këto dimensione. Pyetja është çfarë arrihet në përfundim të një proteste? E mirëkuruar, me supermasivitet, me fjalimet bukura dhe më pas çudia nuk zgjat as 3 ditë, po të nesërme në harohet. Cili do të jetë qëllimi I kësaj proteste të stërmadhe, të themi? Po, ka disa gjëra që arrin protesta. Në radhë parë me masivitetin e vet jep një mesazh. Dakor. Vetë masiviteti tregon refuzimin që I bëjnë qytetarët në qeverisje dhe për të kuptuar ama që unë nuk jam më ajo majoranca e 1 milion shqiptarë. E ka kuptuar edhe pak të protestë. Është një konfirmim edhe për shqiptarët, por edhe për ndërkombëtarët, se është dhe për shqiptarët dhe për ndërkombëtarët. Kjo është masiviteti. E dyta që ka të bëjë me një protestë, protestat tona ndonjëherë kanë pasur një qëllim të caktuar, për shumë protesta për dorëheqjen e ministrit Xhafa. Dhe e ka dhënë efektin e vet. Pra, nëse nuk e ka dhënë të nesërmen e protestës, sepse është qëllimi I qeverisë për mos treguar që u dorëzova para kësaj proteste dhe apo para këtij fakti, e ka dhënë 1 muaj më mbrapa, apo 2 muaj më mbrapa, apo droga, apo protesta e çadrës, të gjitha e kanë dhënë një efekt, dhe pse mund ta kenë dhënë efektin jo të nesërmen, por të shtrirë në kohë, sepse një lloj masiviteti dhe qytetarët që janë atje dhe tregimi I tërbimit në një farë mënyre I pakënaqësisë ndaj qeverisjes, patjetër që do të çojmë brapa në një shpërblim, në një kthim. Ju shikoni dhe protestën e studentëve, duket sikur nuk kanë arritur asgjë, por kanë marrë diçka dhe janë ende në negociata për të marrë ende më shumë ato që duan nga të kërkesat e vet. Xhaxhiuna, si e lexon ti protestën e studentëve? Jo rastisht e nisa me Xhaxhiunën, sepse je brenda auditorëve. Në cilin vend të Europës mund të më ndihmosh? Disa studentë dalin kundër disa studentëve të tjerë. Çfarë po ndodh realisht? Pse u shpërbë? Pse u degradua kjo protestë? Unë nuk mendoj se është degraduar, nuk e ka arritur masivitetin që kishte në fillim. Unë jam pedagoge e shkencave sociale, fakultetit shkencave sociale, që jemi I vetmi që kemi shpallur deri tani grevë në mënyrë absolute të pedagogëve, asambleja pedagogëve dhe e studentëve dhe nuk ka pasur asnjë ditë mësim dhe asnjë përçarje me studentëve. Dakor, po për fakultetet të tjera. Tani ka 2 momente. E para, studentët ikën me pushime dhe disa prej tyre nuk u kthyen më në Tiranë, sepse keni parasysh se Tirana është kosto çdo ditë çdo orë. Është kosto dhe prindërit I thanë me që ju s'do bëni mësim, qëndro këtu që mos paguajmë X-in Y. Pra janë dhe gjëra ndonjëherë pragmatike më shumë se sa idealiste. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë është pjesa që është këtu. Keni parasysh presionet e mëdha që ka pushteti me vete, me punën e prindërve, me bursat e studentëve, me punën e motrës, vllajt, të kujdo. Ne kishim gazetarë të cilët
rrëfye në emisione, unë nuk dua të përmend emra për shkak të edhe televizionit, që i kishte ikur vajza intervistuesja duke i thënë që morën prindërit e mi në telefon dhe i thanë që kujdeset ke fermën edhe do të vinë aty dhe do ta mbyllin. Pra është ky presion i madh qeveritar. Keni parasysh edhe Partia Socialiste ka forumet e veta rinore dhe ka presionin e vet qeveritar për të çuar njerëz, për të treguar që po prishet edhe nuk po shkon protesta. Por protesta e studentëve bëri gjën më të mirë. Ishte katalizatori që ngriti pedagogët. Dhe tani u takon pedagogëve që ta mbajnë stafetën në dorë edhe në emër të studentëve. Okay. Ky është mendimi im paktën si pedagoge këtu. Dakor, po pyetja pse protesta e studentëve nuk krijoi frym? Kur them frym, një frym masiviteti ku qytetari thjesht, demokrat, socialist i bashkoi që në mes të dhjetorit, po u izolua. Protesta e studentëve në fakt kishte një gjë, kërkoi që në fillim që të ngeleshin vetëm te kërkesat e tyre, vetëm te kërkesat e studentëve dhe nuk u krijua ajo ideja që për çdo problem që kishin, për problemet ekonomike të Shqipërisë, papunësisë etj. Ata në fillim refuzuan grupet caktuar që ju shkuan dhe duke qenë se ata e kanalizuan vetëm tek çështjet studentore dhe popullin në një farë mënyre e ndieu veten për t'i lënë këta të rinj që t'ia dalin vetë të tregojnë që arritën një kaos. Se ndonjëherë është edhe ai mendimi i prindit që diljani bëni dhe ju kaos, fitoni siç e fituan ne në Tentativat e Tenëshi. rëmbenit si forcë politike dhe proteste. Absolutisht. Ne kemi qenë Ja dy tentativa u bën në mes të dhjetorit. Kemi qenë pjesëmarrës, kanë qenë pjesëmarrës sepse është diçka, studentët kanë bindjet e tyre, nuk ka student pa bindje, janë të PD-s, janë të PS-s, janë të LSI-s etj, sepse ata kanë votuar një herë për herë të parë etj. Por nëse do të kishte një tentativë për ta kapur, do të bëhej që në fillim, pra do të kanalizohej në mënyrë të tillë që të kishte fjalime më politike, që të pranoheshin liderit e politike etj. Por ajo që është e rëndësishme është që është në të njëjtën linjë me atë që Partia Demokratike ka thënë që ligji i arsimit lartë është problemi që i sollin në këtë gjendje universitetet shqiptare sot dhe studentët shqiptarë sot. Dhe duke zgjidhur këtë, pra ne duke ndërtuar një mekanizëm që e hedh poshtë ligjin e arsimit dhe ndërton një ligj të re duke pyetur pedagogët dhe duke pyetur 3-4 administratorë universitetesh private, këtu pastaj vim në zgjidhjen e vërtetë të çështjes. A ka sot në momentin që po flasim PD-ja një ligj alternativ për arsimin e lartë? Po, ka një tryez me pedagogët, me ekspertët për të ndërtuar një ligj të detajuar, por ka parimet të gati se si do të jetë ligji i arsimit lartë, sepse nuk ka nenet e një ligji, por ka parimet mbi cilat ngrihet që nuk favorizon privatin në kurriz të publikut, titujt, gradat shkencore, studenti në qendër me vendimarrjen e vet, por edhe me tarifat e studimit dhe jo t'i bie në kokë studentit për t'i marrë dhe qindarkën e fund, pra ka parimet gati dhe këto pastaj përkthehen në nenet të një ligji. Çfarë të ka kapur me kryetarin e bashkisë Veliajin? I e qepur në si turqit Skënderbeut. Qa ka ndodhur? Unë jam qytetare e Tiranës dhe si qytetare e Tiranës vuaj çdo ditë të njëjtat probleme që vuajnë dhe qytetarët tjerë dhe e ndjeva si detyrë rreth parë kështu morale, se duke qenë se kam një zë le ta përdor këtë zë në shërbim të qytetarëve për treguar që nuk është ajo fasada dhe ajo propaganda që bën kryetari i bashkisë çdo ditë në televizion. Ju e keni parasysh, Erion Veliaj është, unë kam bërë dhe një matje, është të paktën çdo edicion lajmesh 2-3 minuta në të gjitha stacionet televizive me kronika gati. Pra dhe kur ai është jashtë shtetit dhe është duke festuar, është duke bërë jetën e tij, siç keni bërë dhe një investigim që më shumë ishte jashtë se sa brenda, këtu del po mbjell pemë, ndërkohë që këtu rritet niveli i smogut, jemi qyteti me smogun më të lartë dhe vdesin nga kanceri dhe sot ishte statistika shumë e lartë në Europë, ai thotë unë kam bërë pyllin orbital, po ku është ky pylli orbital se ne nuk e shohim. As letrat e bashkisë nuk e tregojnë, as efekti në qytet nuk e tregon, dhe ndaj janë vënë, jo se kam ndonjë problem në kuptimin po si qytetare e Tiranës. Në leximin tënd si qytetare në Zhupa, jo si politikane, është sot Tirana diçka më mirë se 5 vjet ose 7 vjet përpara? Tirana sot ka një fasadë më të bukur se 7 apo 8 apo 10 vjet më përpara. Por është kaq. Tirana sot është më pajetueshme se ç'ishte 3-4 vjet më përpara. Në Tiranë sot
e ke të pamundur të parkosh. Në Tiranë sot ke kulla të ndërtuara dhe kulla të dhëna të cilat shkatrojnë qytetin. E shkatrojnë qytetin sepse në një popullsi me një dëndësi aq të madhe sa është qendra, se gjitha janë përqendruar në qendër, nuk është se janë hapur dhe po ndërtohen në Rinas apo në Pezë apo në rrethinat e Tiranës ku ka nevojë dhe ka ende nevojë për ndërtime. Por në një sistem të mbyllur kanalizimesh, në një sistem ku nuk ka ajër, në një sistem ku nuk ka pemë, ti mbjell vetëm pulla. Dhe ke afera pastaj të mëdha si teatri kombëtar dhe afera tjera. Tirana sot është shumë më keq se ç'ishte para Erion Veliajt edhe këtë e jap me Bashës? Në kohën e Bashës është shumë më mirë. No! Patjetër. Okej, dakor. Patjetër sepse Lulzim Basha në fakt ka një meritë shumë të madhe. Më thuaj, jam kurioz. Ka një meritë shumë të madhe që i ka lënë gati projekte të cilat vetmet që mund të mburret Erion Veliaj. Cilat janë dy? Pazari i ri, i cili është vërtet një projekt shumë i mirë dhe shumë i bukur, thash është pjesa e saj e fasadës, cilët ja ka lënë gati me fonde të gjetura, me projekte të gjetura dhe e ka bërë me amerikanët, ajo mundoi që të fshihte edhe amerikanët kur bëri promovimin dhe ishte gati bulevardi i ri, të cilën ata e bllokuan kur ishte kryeminist Rama dhe këto janë fakte, unë nuk po i sajoj. Ndërkohë që për shembull Lulzim Basha mori fonde dhe bashkë me Ministrinë e aso kohë të kulturës ndërtoi pedonalen Murat Toptani. Erion Veliaj do e prishte do ta bëj rrugë sepse do bëj kulla te teatri. Mirë, futemi çik tek shtëpia jote politike. Çfarë po ndodh aktualisht në PD-n e post kryesisë së re të saj? Pyetja, a ka sot në partinë tuaj njerëz që nuk përfaqësojnë disa shtresa elektorale brenda partisë, po që i shohin interesat e tyre të karrierës duke u kapur me thonjë? Është një nga kritikat që kanë bërë disa nga të ftuarit e mi kur i kanë pasur. Unë në fakt mund të them për kryesinë e re. Unë jam pjesë e kryesisë së re, isha edhe pjesë e kryesisë vjetër, kështu që jam në këtë që mund të edhe të gjykojnë në një farë mënyrë, mendimin tim gjithmonë personal. Mendoj që kryesia e re përfaqëson të gjitha shtresat dhe të gjitha rrymat brenda Partisë Demokratike. Ajo që mua më çuditi në fakt në ato që dhe dëgjoja si kritika, sepse patjetër që i dëgjoj dhe i respektoj se çdo njeri ka mendimin e vet, është që ishin shumë kontradiktorë në një farë mënyrë. Kishte nga ata që thonin pse ka kritik të Bashës aty brenda. Sepse kemi figura që kanë kritikuar dhe thosh si ka mundësi. Pastaj kishte tjerë që thoshin pse ka mbështetës të Bashës aty dhe ndoshta ky ka ndikuar që ti pse ka të rinj, pse ka të vjetër, pse ka. Në fakt kryesia i ka të gjitha, sepse ishte përmbledhja asaj që është partia dhe partia i ka të gjitha. Ka njerëz që janë më kritik, ka njerëz që janë më mbështetës, ka të rinj si puna ime, po jo dhe aq të rinj se kemi të paktën 5 vjet e gjysmë që bëjmë opozitë, mos të llogarisim gjithçka përpara pra ta fillojmë në pjesën e opozitës. Pra ka njerëz të cilët janë aty për shkak të votës së demokratëve. Askush nuk është aty për shkak të një konjunkture apo për shkak të një lidhje me kryetarin apo me dikë tjetër. Janë aty sepse demokratët i kanë votuar dhe kryetari jo vetëm që paraqiti listën përpara, që ishte hera e parë që ndodhte, por i lat hapur që Këshilli Kombëtar të paraqiste çdo tjetër kandidaturë dhe ta fuste në listë dhe pastaj ta votonte. Sepse kjo më çudit, ta them dhe këtë. Kjo më çudit që thonë që pse nuk ishte edhe X-i për shembull antar për të qenë në kryesi. Këshilli Kombëtar mund ta propozonte. Nëse ai person nuk ka votat në Këshillin Kombëtar, nuk do zgjidhet as kryesi sepse Këshilli Kombëtar e voton kryesin. Pra duhet kemi një logjikë që dhe kritikën kur ta bëjmë kritikë reale dhe logjike, jo thjesht hajde bijmë Lulzim Bashës apo hajde bijmë PD-s për një natë personale. Ina me këtë ekip të ri, me këtë bërtham të re, me këtë shtab të ri, sa është e gatshme PD-ja të marrë pushtetin? PD-ja është, ne jemi plotësisht të gatshëm të marrim pushtetin që në zgjedhjet tani që ne shpresojmë të jenë zgjedhje të përgjithshme dhe zgjedhje lokale. Cili do të jetë ai mekanizëm që do t'i bashkojë këto të dyja? Po, e para do të jetë protesta e 16 shkurtit, prandaj thash janë sinjale të rëndësishme për të kuptuar vazhdimsinë me masivitetin e saj. Sigurisht janë mekanizmat që lidhen me përgjimet edhe me daljen se sa falso ka qenë vota e 2017-s dhe bie legitimiteti kësaj qeveri, se kjo qeveri sot nuk është legjitime në fakt. Është një qeveri që është prodhuar me koordinator të Tiranës Sajmir Tahirin,
me koordinator Durrësit Avdylajt, me koordinator të Shkodrës Bajrajt, me koordinator të Lezhës Ndokajt. Pra në këtë moment ty të ka rënë legitimiteti i shumicës tënde parlamentare, sepse ti këtë shumicë e ketë blerë, nuk e ketë dhënë nga qytetarët. Kështu që këtu fillojnë mekanizmat që pastaj do ta detyrojnë edhe qeverinë të kuptojë që aty është kot dhe nuk po qeveris. Në fakt, ne kemi që nga 2017 që askush nuk mund të thotë një reformë që ka bërë qeveria apo një punë, sepse vetëm ka menaxhuar kriza. I ka ndodhur një krizë, menaxhon atë krizë, bën PR, vazhdon me krizën e radhës. Paralelisht me protestën e 16 shkurtit, ka një strategji të saj në politike në PD-ja për të patur edhe një linjë paralele me 16 shkurtin, por që një linjë paralele politike? Keni ndonjë skem, ndonjë strategji që mund të ishte për shembull, po them, një mini krizë parlamentare, megjithëse çfarë krize, për aq kohë sa nuk merrni pjesë, po çfarë mund të ishte një gjë paralele që do të PD-ja ka vendosur që mos ta lërë betejën parlamentare, sepse ndonjëherë vendosin marrëdhënie të kushtëzuara. Tani jemi rikthyer edhe një herë në parlament. Kemi dy platforma parlamentare të rëndësishme. Një është reforma zgjedhore, e cila është shumë e rëndësishme se ku flasim për zgjedhjen, nëse duam zgjedhje nuk mund ta bëjmë pa një reformë zgjedhore që ndajmë krimin nga zgjedhjet, dhe tjetra që është e lidhur dhe me të parën lidhet me vetimin politik. Pra, nëse unë përmenda para pak thash u bën me këto banda, me këta njerëz, këto banda nuk u futën vetë si herën e parë në parlament, por futën përfaqësuesit e tyre. Pra, prandaj duhet një vetim në politik për të kuptuar gjithë lidhjet midis politikanëve dhe njerëzve të botës së krimit edhe njerëzve që ushtrojnë atë pushtetin në zonat e tyre të caktuar. Këto të dyja janë betejë paralele përtej protestave dhe rrugës qytetare. Pra janë si më thënë, linja të cilat ndiqen në parlament, se në fund të ditës do të jetë parlamenti ai që do t'i votojë dhe një farë konsensusi në një farë mënyre midis opozitës dhe majorancës. Është interesante sepse thonë si do ta pranoj Edi Rama vetimin politik kur i bie që tiki Edi Rama, ose në fakt me logjikën ne kemi denoncuar dhe pasurinë e tij për të kuptuar se sa janë të mos përputhshme këto deklarata. Edi Rama nuk e donte as dekriminalizimin e kandidatëve, domethënë. Në këtë aspekt ishte i detyruar që ta pranonte dhe i nxori kryebashkiak si Elvis Roshi. Pra ka një detyrimi që i vjen përtej dëshirës së tij. Një pyetje që është më konkrete. Ti e ke ndjekur kryetarin në këto takimet e këtyre kohëve në qytete? Pyetja është kjo. Gocë e lindur dhe e rritur në mes Tiranës, segmenti që bën nga Karlsbergu ke PD-ja, vajtëardhje, më pas një fundjavë në blok. Si është Shqipëria tjetër? Ajo Shqipëria e Laçit, e Mamursit, më jep një impresion. Në fakt, unë kam qenë në disa ture, jo vetëm në turën e fundit. Dhe kam parë që situata në Shqipëri sa vjen e përkeqësohet. Njerëzit në Shqipëri ju ka ardhur në majtë hundës që nuk dalin dot që të mbyllin muajin. Nuk ja dalin dot që të paguajnë tarifën e shkollës së fëmijëve. Nuk ja dalin dot që të marrin një këmp, se këto janë probleme që vërtet kam dëgjuar. Nuk marrin kempin dhe kur janë të dukshëm që kanë nevojë dhe janë invalid, sepse nuk japin parat për ushqet. Shëndetësia falas është një mit, pra nuk ka asgjë falas, as një gjilpër nuk e bën dot, as i matet tensioni, do të japësh infermieres 2000 lekë ose do shkosh në një farmaci. Gjithçka që ne shikojmë në propagandë në Facebookun e RTV-s nuk ka lidhje me Shqipërinë, e vërtet me Shqipërinë e njerëzve aty, të cilët kanë probleme shumë konkrete, po probleme që duhet ishin në vitin 91. Pra në një moment caktuar ku ne mund të flisnim që ishim në atë drejtë. Sot jemi vërtet më keq se ç'mund të kemi qenë ndonjëherë në Shqipërinë edhe të Fatosnanos, edhe në Shqipërinë e çdo viti. Pyetja është se si shpjegohet që duke qenë se jemi in extremis kaq keq, një hap nga humnera, çfarë po ndodh me ata njerëz atje? Pse rrin si një tufe pafund me delesh dhe që nuk ngrihen? E ke pyetur ndonjëherë veten? Në fakt ka të bëj, unë kam shpjegimin tim edhe si pedagoge këtu. Ka të bëj me kulturën politike në Shqipëri dhe me trashëgiminë e asaj që është Shqipëria. Mos harrojmë që kultura politike nuk ndërtohet thjesht nga inati për një forcë politike. Ndërtohet nga vitet tëra. Dhe ne vetëm me trashëgiminë shtetformuese që kemi në Shqipëri, se kam edhe studimi për vlerat, kemi dy momente.
kemi trashëgiminë osmane, se vetëm aty kemi pasur një shtet fort ndën vete dhe ne ishim në vete, të cilët kishin kulturën e nënshtrimit, dhe nuk është se Shqipëria në perandorinë osmane shquhej për kryengritje morën pavarësinë fundit, dhe këto janë, si me thënë, pasoja të asaj që është kultura politike, dhe kemi një shtet të gjatë komunist, me kulturën komuniste, ku në qofë se ti dilje kundra sistemit, ti dënoheshe, internoheshe. Këto ishin dy momentet më të gjata që kemi pas në shtetë, se gjitha tjerat kanë qenë periuda shumë të shkurtra dhe që nuk formojnë, si me thënë, kulturën politike. Dhe vërtet kjo ndikon pastaj në atë që kanë njerëzit, frikën që kanë njerëzit për të protestuar dhe për të dalë. Por, kur arrin në këtë moment që unë shikoj Shqipërinë sot, pra kur arrin në ekstremist, tani gjëra do ndryshojnë dhe unë shikoj shpresë vërtet edhe për gjatë sigur për këtë? Jam vërtet e sigurt sepse ditë disa arsye, prit se ka mbaruar. Na çove ke Osmanët, pastaj kalove tek koha e komunizmit. Mos harrove në analizën tënde, mikesha ime edhe atë shprehjen shkatruese çarmatuese. Të gjithë këta janë njësoj. Jo, sepse ne kemi detyrimin që t'i tregojmë që si jemi një lloj. Pra, nëse qytetarët e mendojnë që ka një grup qytetarësh që duhet ta mendojnë fakt që Rama premtoi, erdhi etj. Dhe prandaj Partia Demokratike nuk bën asnjë premtim, po tregon vetëm plane konkrete se si arrihen gjërat. Pra nuk thotë që unë do të bëj këtë dhe kaq, siç erdhi Edi Rama tha shëndet si falas dhe kaq, se si bëhej dhe çfarë ishte, ai ishte një premtim bosh. Por ka një plan konkret se çfarë do ndodhi me afate brenda 100 ditëve të para etj. Dhe kjo është shpresa, pra duhet jetë ekipi, njerëzit, programe dhe unë ja u garantoj që Lulzim Basha nuk ka qeverisur asnjëherë për të thënë që këta janë gjithë një lloj. Lulzim Bashën kryeministër duhet ta aprovojmë dhe garantoj shqiptarët në atë që unë e njoh dhe shikoj programin e partisë dhe liderin që vërtet do të ketë një ndryshim shumë të madh se arrim të gjithë bashkë ta ndryshojmë faqen e Shqipërisë duke pasur pak më shumë besim. Keni filluar të piketoni emra për zgjedhjet e dija që do. Po është normale, po i afrohemi garës. Në fakt, jo vetëm kemi filluar, po kemi kaluar një proces të parë. Procesi i parë ishte i propozimit të çdo dege se kë mendonte për këshilltar bashkiak dhe për kryetar bashkie sipas degëve të caktuar në çdo qytet. Këto kanë kaluar në qendër, pra në parti, për të bërë atë procesin e filtrimit. Po, e filtrimit. Kemi një komision i cili drejtohet nga zoti Halim Kosova, i cili do t'i kalojë këta në filtr të vetingun brenda partisë. Kuptohet që mund të kenë propozuar, si më thënë, Rezar Xhaxhiu, por Rezar Xhaxhiu nuk është gazetar, po është një kriminal i famshëm i zonës dhe ne duhet ta heqim pavarësisht se e kanë propozuar. Dhe ju shquheni për këtë si forcë politike. Dhe mbasi të mbarojë dhe ky proces, pastaj do të bëhet një short list, pra lista e fundit, cilat përsëri do të kalojë antarësisë dhe do të marrin miratimin. Deri tani në këtë grupin e madh të parë, çfarë mbizotronin nëse ke informacion? Tipi i kandidatit, menaxher, politik, aktivist, çfarë? Unë në fakt kam parë për Tiranën se kam qenë deleguar në degët e Tiranës dhe kanë ardhur kandidatura në fakt shumë politike. Pra njerëz të politikës, njerëz që njihen etj. Ajo që unë mund të garantoj çdo qytetar, nuk e di kush do të jetë emri, qoftë për Tiranën, qoftë për çdo qytet tjetër, është që mbas gjithë këtyre proceseve ne do të kemi kandidat shumë më të mirë se kandidatët, se kryetarët aktual të bashkive, për shumë rasti konkret do të kemi për Tiranën patjetër një kandidat shumë më të mirë dhe shumë më eficient se sa Erion Velia, me që jam për Tiranën, sepse do të jetë një person që do dalë nga një proces shumë i gjatë brenda partisë dhe një njerëz që do të ketë integritetin moral, profesional dhe një njerëz që nuk mund të gjykohet as se ka vjedhur, as se ka mashtruar, as se është pa shkollë etj. Do të jetë një njerëz i cili do të përfaqësoj mirë Tiranën. Po, dakor, po unë që jam një votues i vështirë, votues i gri, më shumë nuk votoj se sa votoj. Si do më tërheqi ky kandidati juaj që të më ngrej nga divani dhe të vetë të jap, do të ketë një pikë të fortë. Duhet të tërheqi me dy momente. E para me veten e tij, që ti të besosh që ai e bën atë që thot, se po se besove ti që e bën dhe thot gjëra shumë të bukura, nuk shkon, nuk çohesh, dhe e dyta të ketë plane konkrete për Tiranën dhe të jetë konkret në kontratën e vet. Pra mos thot zero ndërtime në Tiranë dhe pastaj të bëj kulla në Tiranë.
Se këtu pastaj lind zhgënjimi nga klasa politike dhe thua që ta gjithë një lloj janë, sepse t'ishe një model të dështuar ndërkohë që qeverisë. Si është të bësh zëdhënëse në 2019 në një PD, pra në PD-n e re? Është një lloj sentimentit të vjetër. Në fakt të bësh zëdhënëse në një parti opozitare është privilegj, sepse sepse ti je me të vërtetën, se partitë opozitare kanë përgjithësi luksin që në ato gjëra që denoncojnë të jenë me të vërtetën, se s'kanë arsye, si me thënë, pse të gënjejnë dhe pse mos të jenë me të vërtetën. E dyta sepse je me qytetarën, pra je me të vërtetë je me qytetarën, se denoncon gjëra që të vinë nga qytetarët dhe në shërbim të qytetarëve. Për shembull, afera e fundit e Unazës ka qenë shërbimi mirëfill që nisi nga qytetarët dhe ne pastaj i hym edhe media e hyrë për të kuptuar që aty kishte një aferë që neve në fillim nuk na shkonte mendja që do të ishte aq e thellë sa ç'doli që ishte më parë. Dhe e treta është sepse ti ke mundësinë që t'i japësh shpresë njerëzve. Pra që ti të ngjallësh shpresë se po vjen diçka e re dhe diçka e mirë. Këto të treja nuk kam kuptuar. Nuk ka ndodhur në kohën time, kur mbuloja PD-n mes viteve 90, por nuk ndodh vetëm tek forca juaj, në të gjitha forcat politike sot ka vetëm monolog të zëdhënësve. Asnjëherë një dialog midis gazetarëve që janë atje dhe në zëdhënësave të partisë. Pse ndodh kjo? Faj medias. Faj medias? No, ja gjetëm. Jo, është diçka. Mediat dërgojnë deklaratat vetëm kamera. Vetëm gazetarët, pra vetëm kamera me anët dhe jo gazetarët, edhe për shkak të ngarkesës të madhe, edhe për shkak të disa deklaratës dua tani ishte. Keni parasysh që nuk është vetëm Partia Demokratike, janë shumë ngjarje, parlamenti etj. Dhe në formatin e deklaratës ata nuk kanë parapëlqyer që të bëjnë pyetje, edhe pse ne kemi qenë gjithmonë të hapur, apo më vonë unë gjithmonë kam dhënë një intervistë ekstra për një televizion që e donte, për një studio që e kërkonte informacionin, apo për një portal që donte informacion. Kjo ka qenë arsyeja pse s'ka pasur në një farë mënyrë një bashkëbisedim. Kur kryetari i partisë i fton, vinë edhe gazetarët, po thash e kanë monopolizuar në një farë mënyrë tek kryetari i partisë, duke qenë se patjetër aty ka më shumë lajme dhe më shumë mundësi për të bërë dhe ato më shumë pyetje të larmishme që ndoshta interesojnë për edicionet e lajmeve. Sa zëdhënës ka PD-ja? Vetëm një apo? Vetëm një. Vetëm një që jam unë, shpresoj që ti qëndrosh deri në fund? Po, unë besoj fort do të punoj. Një antar e kryesisë që do thotë më e lartë. Ka një kërcitje fakti që është edhe antar e kryesisë edhe ja. Unë jam antar e kryesisë sepse jam zëdhënëse e partisë. Dakor. Kështu që në këtë aspekt është patjetër është, si më thënë, një moment për të vlerësuar personin që jep zë partisë edhe nuk ka asnjë lloj problemi. Kur e keni konferencën e radhës së shtypit? Çdo ditë kemi një. Do pranoja mua të vija një ditë për shefin tim edhe do të më lejoni të bëj një pyetje? Kur të doni. Do vija pa kamera, pa gjë. Kur të doni, je hapur, po desha unë të lajmëroj dhe me mesazh në mënyrë personale. Ma ka marrë malli të ndjek një konferencë shtypi nisë një partie. Edhe në fakt ne jemi të unë fund rri, në moment të them faleminderit, sepse s'ka pyetje kameramanët, nuk është se do të bëni ndonjë. Ina falenderoj fort që ishe me mua. Faleminderit shumë. Do uroj rrugë të gjatë aty ku je dhe do shihemi prapë së shpejti. Do të mbas 16 shkurtit për të certifikuar disa nga këto gjëra që thash në Zhupa, zëdhënësia zyrtare në Partisë Demokratike. Stopojmë këtu 22:34, rikthehem me një nga ata që i ka ikur jeta nën tokë, kanë dalë mbi tokë, kërkojnë të drejtat minimaliste të tyre, do flas për minatorët, të cilët po zvariten nga të gjitha sistemet politike dhe nga sistemi i Partisë Demokratike së zonjës së Zhupa, që i ka mashtruar, i ka gënjyer. Bëhet fjalë për gjërat më minimaliste që kërkojnë ata, një pension në një shtesë, por që janë gënjur dhe që do të vijojnë të gënjen. Deri në atë mas, sa që edhe këta minatorë do të vazhdojnë të qëndrojnë si një tufë delesh të utuara përpara çdo gënjeshtre që vjen nga propaganda e madhe e Partisë Demokratike dikur, e rilindje sot ka publicitet.